Zero tolerancë për të gjithë qytetarët që nuk respektojnë masat anti-Covid. Kështu deklaroi kreu i policisë së shtetit Ardi Veliu gjatë një inspektimi që bëri në zonën e Tiranës së Re. Ai paralajmëroi gjoba për të gjithë qytetarët që refuzojnë të mbajnë mask në rrugë, si dhe për bizneset që nuk respektojnë fashën orare të vendosur nga komiteti i ekspertëve. Nga ne policisë së shtetit do të ketë tolerancë zero për të gjithë qytetarët cilët nuk respektojnë masat anti-Covid, nuk vendosin maska, nuk respektojnë distancimin social dhe detyrimet e përcaktuara në Elbania për sa i përket distancave në lokal dhe oraret e mbylljes së lokaleve. Përfitoj nga rasti të bëj thirrje të gjithë qytetarëve, si dhe bizneseve, se policia e shtetit do të vazhdojë me seriozitet për të ndëshkuar çdo qytetar i cili nuk respekton këto rregulla. Veliu kërkoi nga vartësit e tij që të shtojnë kontrollet në teren pasi rastet me Covid po rriten ndjeshëm. Njëkohësisht u bë thirrje qytetarëve, cilët janë bashkëpunues me punësit e policisë, sepse kjo thirrje që po i bëjmë nuk është thjesht një kërkesë e shtuar e punësve të policisë, por është një emir e cila duhet i shërbejë gjithë komunitetit dhe çdo qytetar, ashtu si ne duhet të kontribuojmë për të minimizuar dhe shkëputur zinxhirin e pandemis. Vetëm gjatë javës që lan pas u konfirmuan pozitiv me virusin SARS-CoV-2, rreth 7200 qytetar, ndërsa humbën jetën 80 të tjerë.